Kandidatja për kryetare e komunet të Tetovës nga ana e BDI-s Teut Arifi mbrëm ka pasur një takim me grad në Pallatin e Kulturës me rastin e festës së 8 marsit. Në këtë manifestim, kandidatja e BDI-s për Tetovën Teut Arifi tha se kjo është një festë ndryshimi të politikës së grave dhe ajo premtoi se nëse vjen në krye të komunës, do të bëj avancimin e grave në të gjitha sferat. Mendoj se grad kanë më pak nevojë për politikën, kurse politika ka më shumë nevoj për gratë. Politika ka më shumë nevoj për gratë për arsyese. Ka nevoj që të jetë më e drejtë. Gratë mund t'ja ofrojnë atë. Ka nevoj të jetë më transparente. Gratë e duan transparencën. Ka nevoj të jetë më demokratike. Gratë e duan demokracinë për arsyese e din që shansi tyre për të bënë dikimin në procese është vetëm në qoftë se proceset demokratike përparojnë.